vjen, ja ku është, shikoni. Jezus, Jezus, të lutem, shpëto ma vajzën e vetme. O Zot, kim shirë, është vetëm 12 vjetë dhe po vdes. Të lutem, eja me mua. Ja hirë, më vjen keq. Jezus. Vajzat ka vdekur, mos u mundo më kotë mësuesin. Mos u tramp, vetëm beso dhe ajo do të shërohet. Mos jaj. Ajo s'ka vdekur, vetëm po fle. Vajz. Grihu. Jepini diçka. Taj. Asnjë fjalë njeriu për këtë.